Dy raste të tjera të kultivimit të bimës narkotike cannabis janë zbuluar sërish në qarkun e Shkodrës. Policia njoftoi se janë asgjësuar 2150 fidan në kubik, gati për të kultivuar në tokë. Rreth 1900 fidan janë gjetur në territorin e fshatit Luarz dhe 250 fidan në territorin e fshatit Reç, në anë të lumit Buna. Në pranga një 55 vjeçar dhe është pallur në kërkim, një 37 vjeçar si autor të dyshuar të tentativave për kultivim të bimve narkotike në këto fshatra. Operacioni për zbulimin e këtyre dy rasteve të kultivimit të kanabisit është koduar njësia, gjatë të cilit janë përdorur dronët, të cilët evidentojnë vendet ku është mbjell kjo bim. Një pjesë e fidanve policia bën të ditur se u sekuestrua në cilësinë e provës materiale, ndërsa pjesa tjetër u asgjësua me anë të djegjes. Materialet e këtij rasti i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së rrethit gjyqësor Shkodër për veprime të mëtejshme, për veprën penale kultivimi bimve narkotike kryer në bashkëpunim më shumë se një herë. Ndërkohë kujtojmë që ky është operacioni i dytë i njoftuar në Shkodër gjatë 24 orëve të fundit. Ditën e mërkurë uniformat blu bën të ditur zbulimin e 27 serave në Koplik, të ndërtuara në një krater ku më parë nxirej inerte. Brenda në sira janë gjetur 9000 fidan cannabis, të gatshëm për tu mbjell.